Momentalisht jemi në fazën e pritjes dhe të përsjellje, pra të ndarjes gëzimit me dashamirës, me besimtarë të ndryshëm qytetit Durrësit, dhe përfitoj nga rasti që t'i drejtoj dhe një urim qytetarëve të qytetit Durrësit për këtë me rastin e kësaj feste. Uroj dhe shpresoj që kjo fest t'jetë mbar për gjithë secilin prej nesh dhe t'jetë një augur i mirë për gjithë shqiptarët kudo ndodhen.